Një nga shkollat që po rindërtohet në Durrës, pas shembjes si pasojë dëmeve të pariparueshme të pësuara nga tërmeti 26 nëntorit, është ajo nëntëvjeçare që Malmici, në lagjë numër 16 të qytetit. Pranë trualit, ku po kryen punime, është vendosur edhe pallati numër 784. 10 familjet që banojnë aty ndjehen të rrezikuara pasi muri i pallatit ka marrë çarje të fortë dhe po hapet dita ditës. Sipas banorëve, gjithçka ka nisur pas fillimit të punimeve për rindërtimin e kësaj shkolle. Çarja nuk është vetëm në murin e jashtëm, por ka filluar të ndaj mes për mes seksionet e pallatit, duke u shkëputur e krijuar distancë të frikshme pasi rrezikon të shkëputet pjesa e ndërtesës. Pallati nuk është dëmtuar nga tërmeti. Nuk ka pasur asnjë problem, shprehen banorët, por çarja e tanishme ka ardhur si rrjelloi e hapjes së gropës së themeleve të shkollës që Malmici ngjitur me ndërtesën. Thellësia e gropës së hapur, si dhe punimet për ngulje të pilotave në dhe, kanë tronditur strukturën e pallatit dhe ekziston frika që jeta banorëve të kërcënohet nga një tragjedi e re. Atë që s'na e bëri tërmeti, than banorët, po na e bën shteti. Na vjen keq që themi kështu, po atë që s'na e bëni tërmeti, po na e bën shteti. Aty ke shtëpia tonë, unë jam 43. A ne nga mrena, ta futesh dorën dhe lej për jashtë. Është çaj komplet. Po është çaj që këtu e deri më thonë, se shteta është në deri në fund. Ata i të bashkisë që erdhën, thanë, po e shikojmë që se kanë ardhë dhe fillim, ata e panë, mos tërmetit, tha, s'keni dëmtime, tha, ca, shtukime të vogle i boni dhe vetë. Ku erën të shi, oh, që ka bëllë halata. Qofim që të bëhet. Gjatë tërmetit, kërë me isi 6 nëntorë, domethënë nuk isha këto lloj dëmesh. Para se të fillonte punimet këtu me pilotët, domethënë që shkolla po rindërtohet, filloi direkt duke pas lëkundjet. Gjëra sikur isha në ditën e tërmetit, domethënë frika e tërmetit. Kur filloi duke mësuar, domethënë për punën e pilotëve që fillon duke kënë, filloi duke edhe çarje, domethënë atë që patë edhe ju. Para kësaj çarjes un kam çarjet e tjera në telefon, që i kam paraqitur te bashkia, te prokuroria, edhe asnjëri s'ka ardhur domethënë deri tani. Kështu që nuk e di, ato duhet të ndalojnë punimet e para punës edhe duhet të fillojnë direkt, domethënë për të rikonstruuar për shtëpinë. Unë këtu nuk rri dot të apori me frikë. Deri tani unë porri me frikë sepse kam atë ndjesinë e tërmetit. Edhe mbi të gjitha nuk po banojnë dot. Kjo është në aktualiteti. Ajo ka bërë zbritje dhe largim. Hyr dora me fjalë matan. Aq largim ka bërë. E çfarë hyr dora ime mrena? Kurse nal kat 5 është akoma më tepër se është hap kështu. E shap shu dhe po hikën poshtë. E me pendencë. Gjdo dit hikën nga i gjusë sentimit, prapë. E shapë palati brenda nga punime që nga bëjnë këtu për ndërtime shkollës. Kemi bizedon me firmën, e kemi për problem në polici, masat janë shumë të pakta, ne jemi të rezikuar. Kërkojmë që të mere masat, ne jepe të pakta garanci për palatin, që ose duhet të rrimë brenda, apo duhet të dalin jashtë, se ne i detani për rrimë jashtë. Në palatit. Janë qarjet nga punimet e shkollës, që përbet shkolla. Nga ka eran 2 tërmete, edhe nuk e në pasë asë një lojë dëmtimi. Vece nga grimimet që bënë këta poshtë themeleve të palatit, palatit ka pëso qarjet më dha. Të revoltuar dhe të friksuar, banorët kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve. Ata shprehen se duhet të bllokohen punimet pranë pallatit dhe të nxirren përgjegjësit. Ndërkohë, një ditë më parë, kryeministri i vendit Edi Rama ka publikuar në rrjetin social Facebook pamje nga projekti. Shkolla nëntëvjeçare që Malmiti në Durrës do të rihap dyert në 26 nëntor, e rilindur nga gërmadhat dhe me kushte optimale, pa dallim nga shkollat e komunave europiane, shkruan kreu i qeverisë në postimin e tij.